Përshëndetje. Në këtë emision do të flasim për rolin e babajt në edukimin e fëmisë. Është emisioni i dytë që i kushtohet pikërisht babait. Mbasi kemi trajtuar rolin e nënës në ciklin mbi edukimin e fëmisë. Roli i babait ashtu si dhe roli i nënës është mjaft kompleks, aq më kompleks se roli i të dyve si prindër në edukimin e fëmisë është aqë kompleks sa ka element parimor dhe element detajues nga më të shumëtët, nga më misteriozët, po themi këshu, në aspektin e veçorive të caktuara. Pra, azje nuk duhet t'i një rodë, dhe dëgjë, ka rëndësin dhe vendin e vetë. Unë të gjitha këto i diskutoj me ogjën e ndërruar, Amet Kalaja. Në misionin e dytë kushtuar figurës së babajt, unë do t'a krasoja figurën e babajt në fakt na vjen nga Kurani si një shembull profetik, si një model profetik që është modeli i Lukmanit alayhis salam. Pra është i profet. A mund të jetë babai një model profetik frymëzues për fëmijën? S'mund të jetë profet, po po themi model profetik, megjithëse figura e babait, figura e prindit na vjen edhe në një nga një profet. Pra, a duhet jetë i vetëdijshëm prindi që të këfëmija mund të ketë edhe rolin dhe pozitën e një profeti për frumzime pozitive, për një moral të mirë, për produktivitet pozitiv në jetën e ti. Mundet? Uh, është shumë interesant fakti dhe më thënë që Zoti i madhë kur fletë për profetët në Kur'an thotë dhe ju kemi bërë atyre f -f familje dhe pasardhës. ardhës. Dhe më thënë, suksesi një jutë është suksesi ti në familjen e ti. Shqyë një besimtarë, nëse nëse do të shfaqë sukses do diku faktikisht suksesi në ti e shfaqë të këfmit ti, të këmënyrës e si dhe të më bashkëshortën e ti, mm -hmm. të këmënyrës e si a i e ruan dhe konsolidon familjen. Mm -hmm. Rasti i Lukmanit, jo vetëm që është përmenë si një rast, dhe më thënë, shumë unikal, dhe më thënë, por në ndertë të ti, Zotit zbiti një kapitull në kuran që e quajti surët të Lukman, kapitulli i Lukmanit, pra është një burri urt, një burri menqur, hakim, dhe një ish shumë i urt, dhe Aq perla urtësia i ka nxjerr domethën dhe, dhe i ka dhuruar njerëzimit saqë Zoti në ndër të tij ë zbriti një kapitull në Kur'an dhe porositë e tij, si më thon ato më më të artat ose më të vyrat në ndër porositë e tij, Zoti i përmendi në Kur'an në këtë kapitull që quhet Sura al lukman. Pra shumë interesante kjo. Le së të më më dalim për një moment, po, sepse është një mesazh që du ta marrin të, të gjithë prindrit dhe sidomos të gjithë baballarët. Pra, testi i parë i suksesit të një njeriu sepse mund të jesh i suksesshëm në shumë drejtime, mund të jesh një sportist i mirë, mund të jesh një profesionist i mirë, mund të keni mirë një udhëheqës i mirë, por testi kërësor është familje. Nuk edhe, vlen ti jesh i dështuar njër, në familje dhe ti jesh i suksesshëm në drejtimet të tjera. Edhe dhe njerëzit, përgjithë si njerëzit e kanë kan në natyrë këtë gjë. Njër, familje, njër, të -të, pra njëri cili s'ka familje, sado që ti jetë është i pavlerësuar që Zoti e ka bërë një ndota tillë që kur dikush ka familje të suksesshme shihet me një sy tjetër dhe kur dikush nuk ka familje të suksesshme shihet me një sy tjetër. Dhe kush është familja e suksesshme? Poim familje morale, familje moral e ndër, një familje, një familje e mm -hmm. cila ka një bosht, e cila ka një kulturë, e cila ka një edukat, mm -hmm. një familje e cila domthon thonë e një zotin, po një dhe rregulla që që ka shoqëria. Edhe që rrezaton tek ambienti përreth pikërisht mesazhe dhe pozitive. Mesazhe pozitive. Pozitive dhe një familje e cila, domethënë, e një atë hierarkinë e familjes ku funksionon gjyshi, gjyshja, babi, mami, fëmit, kunetër, kunetërit, kunet, kunatat, vjerri, vjerra, kush ato domethënë krushqit, çdo gjë funksionon mirë. për shkak të që kemi një kapitull në Kur'an që gjithashtu quhet Ali Imran, familja e Imranit. Po ta po ta analizosh familjen Imranit aty në në këtë sure, aty është gjyshi, gjyshja, është djali dhe nusja, edhe janë fmit. Përthonë, mm -hmm. është një familje konsoliduar, një familje cila aty përmendën edhe njerëzit që janë për rrët saj familje që janë kushërit që janë. Dëmë thon, mm -hmm. Ensi, në më thënë, një familje e konsoliduar. E në cilë, më në shkëm të krasti i burit të urt, eh, mm -hmm. sepse Lukmani, më sakt është që është uh, burit urt, në më thënë njëri i shumë i menqër dhe i urt, nuk ka qenë në gradën e profecis. Uh, a i, në më thënë, shumë interesant në mënyrës e si i fliste fëmisti, pra nuk i thjeri emër, as nuk i tha gjok këtu, i tha ja buneje, o birin, o birim i dashur, o birim i shtrejt, eh? pra porosi, a i po jep të porosi, ja buneje, tha, la të shrik billa, in në shirkë le dhulë mëradhe, o birim, tha, mos i bëj shok zotit, nuk ka mëkat më të madhë se sa të bish një dhujtari. është ajo që ne, mm -hmm. e, dhe më thonë, prekëm pak dhe gjatë emisionët të mm -hmm. kaluar. Pra gjëja e parë që duhet në bjeli dhe duhet e duke më të është të njohi vetëm një zotë dhe ky Zot mos të ketë rival sepse ai është absoluti. Kështu që, që përderisa ai është absolut, atëherë nuk ka nevojë që të ketë as ndimës, as bir, as ortak e kështu me radhë. Pra baza, ëh, baza, credoja është, është që Zoti është një. Zoti është një. Mm -hmm. E dyta i tha, tashi vazhdojmë zinxhirin në hallka zin zin të tjera. Fa aqimi salat. Ji kujdesshëm dhe i rregullt me namazin. Pra njeriu ka nevojë për një bosh ditor, le të themi. Lidhja me Zotin është ajo e përhershme. Mirpo, kjo nuk më jafton, ka nevojë njëri për një përkujtim të vazhdueshëm dhe ky përkujtim vjen nëpërmjet namazit 5 herë në ditë. Njëriu në mëngjes e nis ditën duke përmend Zotin, ndrek gjunahet mund të jetë hutuar prap lidhet me Zotin, mbas dreke punët, hallët, cikletët prap lidhet me Zotin, ndargët po mbaron ditën prap lidhet me Zotin para gjumit, pas se t'i adhurojë shpirtin Zotit në gjumë e falë dhe i Pra ka nevoj njërë të programoj ditën e tij nëpërmjet kohëve të namazit, pra 5 herë në ditë ti kujtohesh se dita po ecën, koha po ikën, prandaj o burrat bëjmë diçka të mirë, do të pendohemi nëse kemi bërë mëkate. Për porositë që ta o birimi tha, dije se sado që ta bësh një të mirë, sado e vogël që të jetë, kudo që ta bësh Zoti ta regjistron dhe do të shpërblej për të. Dhe nëse ti e bën një të keqje, kudo që ta bësh, kudo që të mundosh të fshihesh, prap Zoti ty të Pra ajo, edukimit të këfëmija i ndjesis në bikëshyri e Zotit, pra ndoshta njërës nuk shohin, ndoshta ti dikujt ja hedhë, ndoshta dikë e mashtron, po Zotit nuk e mashtron dhëtë, Zotit nuk e hedhë dhëtë. Tha o birim, tha, kur të ecesh në tokë, ecë, kokë ullur dhe i qetë, mos ecë me mende madhësi, mos u bëj me mende se ti nuk mund të arrish ja majat e maleve, as nuk mund ta çash ton, pra një i zakonshëm si gjithë njerëzit e tjerë. Pra i njoftoj moralin, edukatën e e sjelljes mirë dhe të modestisë dhe larg E, mendje madhësis. I tha, kur të flasësh me njerëzit, drejtoju në fëtyrë. Mos folë me njerëzit duke majtë të anash. Dhe më thonë, ai ai komunikimi domethën ka të bëj shumë kur e sheh tjetrin në fytyrë kur komunikon me tjetrin mimika jote e fytyrës jep një mesazh plus asaj që ti jep me të folurën tënde pastaj tha mos e ngri zërin kur të flasësh sepse ngritja e zërit është është cilësi kafshërore nuk është cilësi njerëzore Pra një ju ka nevojë për një komunikim i cili është bindës dhe nuk është ngritja e zërit apo pas thirrmat, ajo që vërteton se ti je me të vërtetën apo apo nuk je me të vërtetën. Pra janë disa porosi shumë të thjeshta që çdo prind në momente të caktuara mund të japi fëmijës, mirë po Zoti i veçoi si rast, domethënë në Kur'an, sepse këtu përmblodhen dy gjëra kryesore. Ajo që i takon Zotit si gjëja më e rëndësishme që është nishmëria e Zotit dhe namazi, dhe ajo që është shumë e rëndësishme në raportet me njerëzit që mos bësh pa drejtësi se Zotit çe dhe mos sjell mirë me njerëzit. Dhe faktikisht feja në të gjithë tërësinë e saj këtu rre. Të kesh raporte të mira me Zotin, të kesh raporte të mira me njerëzit. Raportet e mira me Zotin janë kur ti e njeh atë vetëm pa shok dhe kur je korrekt me faljen, dhe raportet e mija me njës djerë kur nuk e bën padrëtësi dhe kur si dhe shtë komunikon mija. Pra feja nuk është në filozofie që diqme në mm -hmm, diqka të më thonë mm -hmm. komplekse. Mm -hmm. Atër, këtë thjeshtë ne duhet të edukëm të këfëmi të tanë. Pra, se në njëherë prindi, ja bën fen gogol fëmis, në kuptimin e sa që gjohë se islami thotë dhe islami thotë dhe, dhe fëmija i shkret, dhe më thonë me ndonë, apo po që që e ka feja. Duhet më u falë, mirë me njerëzit, fëja këtë ka kërkuar për një jot faktikisht, e kupton? Pastaj njëu, siç e kemi thënë, domethënë, duke lexuar, duke studiuar, duke hulumtuar, euh, duke zhvilluar domethënë, edhe edhe duke u zhvilluar në jetë domethënë, duke lexuar kupton shumë gjëra për fesë që ndoshta nuk i ka ditur, edhe ne akoma jemi në studim më sipër. Akoma zbulojmë mrekullitë të fesë, pavarësisht që kemi kaçë vite në islam. Nuk është aq që thjeshtë në kontekstin e sekses. Pra është e thellë në vetë vete. Absolutisht. Besimi po. është i thellë në vetë vete, por jo së është i pa qartë. Nuk është kompleks. Pra, nuk është, pa, nuk është kompleks. Tjurisht, A i është... A është, është i koklavitur, për temi, pra, nga, është i qartë, është i thellë, zë diskutohet, bazohet në dije bazot në dje dhe një gjë që bazot në dje do thot që është madhështore, është pësel, <tëllë> i diçka që bazot në dje, por ama është të qartë, për atë që ka mendë. Për atë që ka mendë. Në <tëllë> zdiskutohë, sepse njëri u në nëse në, do në, t'i komplikoj, gjyra t'i komplikoj. Në njëra, njëra, njëra se si po, shumë po, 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 e servirë më shumë në për këta është të profetë a.s. në një rast tha, kjo fetha është një pe, kjo fetha ka një pe shumë të madha e që thatë ju, pra ës Për këtë arsye tha, kur ta merr një fen, merr një me qetësi. Ky është mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. e rëndësishme, do të them. Mesazhet e fesë janë mesazhe qeta pa. dhe mesazhe të cilat vijnë në përshkallëzim. Për edhe kjo situatë, do të them, ka ndodhur me Në një moshë 50 vjeçare, 60 vjeçare, këtu thuhet në një mosh kur ai ka vetë dijen e duhur. Kur ai ka kuptuar të mirën dhe të keqen, kur ai ka kuptuar edhe shumë gjëra tjera, i jepen porositë dhe këshilla të tjera. është e rëndësishme që këshillat prindërore ndaj fëmijëve të orientohen këto dy kahe, me Zotin ti kemi punë të mirë dhe ka disa pika që mund të ke shumë mm -hmm, mirë punën mm -hmm, me Zotin mm -hmm. dhe me njerëzit. Kjo është shumë e rëndësishme. Edukojmë të edukojmë tek fëmijët tan, domethënë mënyrën më se si ne, të cilësimi me njerëzit sepse kjo gjithashtu është prej asaj gjëje që e kërkajmë Zotin. Ndërkohë që prindit duhet t'i vëmendësh ndaj fëmijës për shumë aspekte të sjelljes si, mm -hmm. së tij, të prirjeve të tij që mund të ketë të disa e, elementeve e, të karakterit, mund të ketë pika të forta, pika të dopta dhe duhet të ketë, të... si mm -hmm. më thënë, inteligjencën e duhur për të trajtuar këtë. Kjo është shumë e rëndësishme. Kjo shumë rëndësishme. Mm -hmm. Domethënë, prind i mirë është ai i cili zbulon prirjet e fëmisë, pavarësisht se ndoshta fëmia nuk din t'i shpreh. Për shembull, ka fëmijë domethënë që janë shumë prirur mbas botës së kompjuterave dhe programacionit a i nuk e di do shte që e ka këtë prirë, por në moment që ti, gjdo problem që kënë në kompjuterin të azitë fëmija, ndërkohë që e është 6 vjaq për shemull, do të se ka prirë për këtë fushë, atëherë, ti e orienton fëmin drejt kësaj fushë. Ndërkohë që e ke tjetë për mëshëm që shumë i dhënë mas futbolit, shumë, i, tri, triblon shumë mirë, pason shumë mirë, pret shumë mirë, atëherë do të se kuj ka prirë në këtë fushë. Nërko që ke një tjetër, për shumë dion, për shumë last, në fëmi i cilë shumë i dhënë mas Kur'anit. Atëherë ky do të thotë se ka këtë lloj prirje. Di rast tjetër fëmijë, po prapë do të thonë që është shumë i prirur në botën e kompjuterit siç e përmend, programacionit. Saqë një ditë po bizitoja me bashkëshorten time për një nga fëmijët e mi. Po më thoshte gruaja, unë mendoj tha që gjatë verës çunin me emër. Po? ta mendoj ta çem në një në një sallë kompjuterash ku rregullohen kompjuterat, ku ka programacion kompjuterit. Tri aty tha, "Mu mu duhet të shohim mirë domethënë pse jo?" shkoj sepse është bota e tij, do atë po ta lësh aty, i ke edhe sikur mos ta haj, edhe sikur mos pijash bota e tij. Ndërkohë që tjetri për shembull shumë i thon, po edhe gjithë ditën duke lozur është bota e tij. Pra ideja është, ne si prindër duhet zbulojmë pikërisht këto gjëra tek fëmijët tanë dhe t'i ushqejmë dhe t'i mbajmë gjallë sepse aty ai ka për të dhënë më shumë. Unë do dojeja për shembull që fëmia i im të ishte një hol shumë i mirë etj etj. Mirpo A i ndoshta je më shumë se sa qep një hodgjë në fushën e ti, sepse a i mund të bëjë programet atila, cilat i shërbej njerëzve për namazin, për agjërimin, e ku dion, e tjere, tjere. Pra ideja është dhe më thonë, prindi mi është e cili zbulon për i rjet, të këfëmija, hobit që ka fëmija, dhe më thonë, edhe ato i zhvillon, normalisht duke orientuar me orientimet tona pozitive, të besimit e kështu me ratë. Unë mendoj se kjo është pikë shumë e rëndësishme, dhe dhe unë mendoj se prindi i menqur, i urt, i zgjuar dhe i mirë, është ai që i kap këto pa i deklaruar fëmija, sepse nëse fëmija vjenë një më fasë, po jo unë një jam i dhenë mas kësaj, do të thotë se ti e ke dhunuar Buar... për ta qua diku tjetër. A i saj të apohoj pas të një gojë në dhe kjore. i të, dhe të gore, një pas, një një pas të pohoj dhe kjore. nuk është koha më thëmë. Mirë, të kemi një pausë të shkurtër për të arvijuar këtë bisetë. Po, vijojmë këtë emision ku uh, po diskutojmë bi rolin e prindrit në edukimin e fëmijës dhe po së qërisht, babajt. E, uh, është një pami që e, e ndesh her pasere dhe në ambjente tona publike, është një pami simpatike, babe birë duke e cërë me bicikletë. Por unë po e marë këtë, këtë, këtë pamje në, në trajtën e vetë simbolike për trajtuar atë mardhënje që ka prindi me fëmijën, për të kryuar atë botin time në dërmje tyre që mund të ketë influenza mjës pozitive në edukim. Si që është arktimi në dërsil, pra që kur arkton, kur lozin me njëri tjetri, pra kur i shkrin ato akujt e pozicioneve të ndryshme, eh, statuseve të ndryshme sociale, pa, dhe bëjë njësh me njëri tjetri. Sa influenza është kjo gjithë? Ska të shimë, unë më se... se unë më ndojtë, se një nga mënyrat më, më efikaset e edukimit fëmis është edukimi ti në përmjet arktimit në përmjet arktimit, në përmjet lojës, në përmjet... Për këta është syje, dhe më thonë, po të shoshë gjitha programet, për shemë, shkollore, ose para shkollore, kanë si element bazë, do më thonë, lojën, zhvillimin e intuitës në përmjet lojës, në përmjet pikturës, në përmjet lojërave zbavitse, duke e çuar ujin aty ku ti don si prind domethën. Dhe kjo shumë fëmija është shumë e rëndësishme. Fëmia është fëmia, ai ka nevojë energjit që ka ti të harxhoj. Thoshte Omer ibn Khatabi që është shumë interesante që e ja kam gjetur domethën nga fjalët e Omerit, thotë nuk mund të jetë njeriu i pjekur në zhvillimin e tij të jetës derisa kur shkojnë në shtëpi, të gjithë anëtarët e familjes të lozin me të. Pra ti nuk mund të jesh ai seriozi, ai zyrtari, ai a i, mm -hmm. dhe të më thonë, I, i, i rëndi, që, i rëndi, i rëndi, po, po. sepse kështu ta donë pozicionin, do është ta një e tjeshtë i tjilë, nërko që gruja ka nevoj për bashkëshort, ndërkohë që nëna ka nevoj për birë, ndërkohë që fëmija ka nevoj për babë, kështu që gjitha këto shë, në momentin që e mbyllë dherë në shpisë dhe futësh në shpi, ti duhet jeshtë për dikë prindi, babaj, për dikë bashkëshorti, për dikë duhet jeshtë vlaj, për dikë duhet jeshtë njëri ju me jafërt i zemër se kështu me ratë. Letë marim rastin e profetët, pozicion më të lartë në këtë botë se sa pozicioni profecisë nuk ka. A, në rastin e Muhamedit (sallallahu alajhi ishte profet, ishte vula e profetëve dhe njëkohësisht mbartë të gjitha pozitat më të rëndësishme që mbartë një figurë profeti. Ishte udhëheqësi i shtetit të Medinës, tek ai referoheshin njerëzit, tek ai arbitroheshin për çdo gjë, ai priste delegacionet, ai orientonte ushtrit, ai bënte rolin e kryegjykatësit e tjerë e tjerë. Në një moment caktuar, ai shkonte në xhami me djemt e ti, djemt me kuptimin dy një për i të ti, Hasan dhe Hosein, thot njëri për shokëve të profetit, thot një dit thot ishim duke falë namazin e drekës, <coughs> thot dhe e ngrita kokën për të parë se mos kishtë dhe kur gjë Muhammedi a.s. namaz, po, fakt, po fakti kishtë akur e ngrita kokën, pash që një për ti i kishtë hypur në qafë edhe lozët Edhe profeti nuk po ngrinte kokën nga sejdja që mos ia prishte atij qefin një rast. Rasti tjetër, transmitim prap i sakt, profeti thotë, falej duke mbartur, mbartur mbesën e tij. Dhe falej. Kur vinte koha thoshte për ruku e linte, binte në ruku. Kur çohej nga rukuja që koha mes rukus, e, kur çohesh nga rukuja dhe sejdë është shumë kohë kur të prapë mbartën krah. Kur binte sejdë e linte, kur ulej mes dy sejdëve prapë merrte. Pra, do më thënë, do më thënë, lidhje, eh? fëmija ka nevoj që dikush të lozi më të, që dikush të arktohet me të, edhe unë mendoj, do thënë, se kjo tjep në ta ardhme një fëmi cili është i lirë, një fëmi cili është aktiv, i cili ka energji, i cili lëviz, i cili... Ne faktikisht për këta njerëz kemi nevojë. Do të nuk kemi nevojë për njerëz të ngurtë, për njerëz të mbyllur, për njerëz që funksionojnë si, si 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 makineri. Mhm, mm mhm. Mm më pas është koha e lirë. Koha e lirë, ë, menaxhimi i saj është një prej <gjubi> është sa pjesë e sa pjesë e dështimit në kuptimin, sa pjesë e mangësive dhe sa pjesë e cilësive pozitive të një njëri. Mënyrë se si do të trajtoshë atë. Sa e rëndësishme është për një print që të gjejë mënyrën e dur që fëmija kohën e lirë të akaloj bëgjëra produktive. është shumë rëndësishme këtë, në sepse ne, kur flasim për ne për më dhejtë për shemull, themi që uh gjëja më rrezikshme për njëri është koha e lirë, siç tha profeti alayhis salatu dy gjëra tha, në dy gjëra njerëzit tha janë të pavëmendshëm dhe humbin shumë, koha e, e lirë dhe shëndeti. Faktikisht pjesë e këtij krimi mund të jemi edhe ne për fëmijët tanë, që do të thotë, për shemb pushimet verore. Pse fëmijët mos angazhohen me kurse të gjuhëve tuaja për të mësuar programe e për të zhvilluar ato që ne thamë më herët ato hobit që mund të kenë fëmijë, dëshirat e tyre për zhvilluar ë për zhvilluar diçka, do të që ato e ndjejnë se mund t'i japin të. Kemi kohën e lirë, siç është rasti i pushimeve sezonale, gjë që mund të shqetësohet shumë mirë, po kemi dhe kohën e lirë ditore, që do të thotë fëmijësi i mbaron koha e arktimit, i mbaron koha e detyrave dhe i mbetet prapë kohë bosh. Dhe ne këtë kohë ndoshta nuk dimë ta menaxhojmë mirë. Atëherë fëmia do do të gjej një kohë, do të gjej diçka tjetër që ta mbushë kohën e tij. Pra, si më thon, nëse ne nuk e angazhojmë atë me diçka që është e mirë dhe dobishme, ai do, do ta mbushë me diçka tjetër. tjetër. Për këtë arsye, domethënë, është mirë që prindit të jetë shumë i kujdesshëm te kjo pjesë, sepse shkolla ka pjesën e vet të edukimit, pastaj angazhimi i ti tij me detyrat, me ushqimin e tjerë pastaj mbetet një kohë tjetër që nëse mirë menaxhohet unë mendoj se do të ketë sukses shumë të madhë. A ka një uh, influencë pozitive të këfëmija nëse dhe gjonë uh, nga baba e ti, fjalë të mira për nënën e ti? Ashtu si që është e rëndësishme që nënë atë edukoj, atë që ne tham pak më herë, që dikush duhet të ushqejt e këfëmija, respektin dhe babajt, dhe i zërit babajt, që është nëna, që e tham gjatë emisioneve të, të nënës dhe pozicionit, sa e në edukimin e fisë, është e njëta gjë edhe tek babajt, dhe më duke e pasur nënën në vazhdimisht si pjesë të pandar të jetës së shtëpisë, do të thënë, vjen një moment që ndoshta e në nënvlefson pozicionin e saj. Ktu vjen pozicioni i babait, i cili i orienton dhe i mirë orienton edhe një herë fëmit se nëna është derë për dyerve të xhenetit. Nëna është kënaësia e Zotit, gjithë se kur nuk jam unë në shtëpi është mami. Për çdo gjë do t'i referoheni mamit. Unë çdo gjë kam me mamin. Pra, mos të arrifë në një fazë që të të gjotë, që unë me zidhë vetë e zidh bëjë, ja, është mami, kur nuk jam unë është mami. Pra, edhe rëndësin, të thënë, zotin e knajqë një kërë e gjoni mamin, të vetë andimoni mamin, mamin në punë të shpisë, sepse zotin atë e ju do në më shumë, e tjerë, e tjerë, të gjitha këto faktikisht janë pjesë e fesë tonë, që me të vërtet, fëmija kërë e në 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 është është më ndryshe domethënë në punët e shtëpisë që mund të ketë mamin pastrimin e e e, e shtëpisë në rregullimin e shtëpisë në bartjen e plerave deri tek tek koshi i plerave në blerjen e e gjërave të nevojshme, gjërave të vogla që duan të shkojnë blej në bukën apo diçka tjetër, gjitha këto do të thonë duhet edukohen tek fëmia dhe babai, duhet të, të japë orientimin e duhur dhe duhet ai vet, do ta vlerësojë nënën në sytë fëmijëve dhe me fjalë të rivlerësojë vazhdimisht pozicionin që ka nëna në, dhe që duhet këtë nëna. Kushtë duhet jetë roli, roli dur i prindrit, i babajt, e, në momentin kur fëmija vendos të kryoj familje, pra në fejes dhe në martes? Shumë interesant e kjo, sepse a i prapë fëmi mbetet, pra edhe kur të të fejohet martot, apo a i kryoj një familje të re, a i prapë fëmi, është fëmija i dikujt, dhe kjo është shumë rëndësishme. Normër është një islam, dhe më thonë, prindi ka përgjithsi kryesore, dhe quet kujdestari, që do të thotë, pale e në nuk bëhet gjë sidomos do kur bëhet fjalë për vajzat që okein dhe veton pa dyshim që e ka babai do me kuptimin mbas dëshirës që ka fëmia do për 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 të zgjedhur për të bërë një zgjidhje të caktuar në jetë. Nuk ka dyshim se prindi mirë është ai i cili edhe kësaj pjese që është unë mendoj do prej momenteve dhe hapave më të rëndësishme që hedh fëmia në jetë duhet të ketë një rol tepër të, të rëndësishëm në orientim, në këshill. ë Për këtë arsye duhet të raporti i, dja, i, babait me djalin në raport të shoku tashmë, sepse ai tani po shef për një jetë, ai tani më do të krijojë një familje. Kështu që nuk mund ta trajtosh më djog, martohu me filanën ose me është më abet kretë tjetër, nuk të nështë jetë kretë tjetër, është mentalitet kretë tjetër. A i tani ka bërë planet e ti për jetën, mu së bëj pëngesë bëu ortak, bëu shok me të. Po kështu edhe nëna, në të njëjtën kohë me vajzën duhet ta trajtoj si shoqë. Ajo nuk është më një fëmijë që dëgjoj bëj këtë se them un, ka thënë babi filani është tamam, ta ai përshtatet nuk këto ti ti si nën mund të japësh orientime. Mund të këshillosh, po nuk mund të jesh domethën më urdhëruese, sepse ajo derisa ka arritur në këtë fazë do të thotë se ka bër tashmë planet e veta për jetën, ka menduar për jetën diçka. Kështu që ti si nën domethën mund të bësh rolin e këshilluesës. Ti këtë punë dëshirat ose orientimet e tua mund t'ja kishe mbartur fëmis më herët, por përderisa dhe i sa kanë arrit punët në këtë fazë, atëherë duhet par ose ripar shumë mirë më njësë si pozicionohesh për balë këtyre situatave. Pse, në momentin që ti bëhesh penges, nuk mund të arrish atë që ti dëshiron, sepse fëmija në një moment saktuar nuk është më fëmi, a ishtë një djalë i ri, është një vajzë e re, ka energji, ka dëshira, dhe funde, funde, fund dhe nuk e të gjonë fjallën, edhe pas taj kryojnë hendej që ti, në thoi za të ikën të fëmija për e durësh, ti nuk fitove gjë. Gjithë mundi jotë për 25 vitesh, për 28 vitesh të ikën, sepse ti nuk dite si të të Kështu që unë më ndetë dhe më thonë sa shumë moment i rëndësishëm që prindi dhe më thonë kur shese situata shkon në një, një në një le themi pa zgjidhje të tillë, ai duhet të gjej zgjidhje dhe duhet prap fëmin ta mbaj afër sepse fund e fundit, un kam pas raste domethënë, që më kanë ardhur prindër apo s'ma dëgjon, ai prap mbetet fëmia jot domethënë. Ai prap prap ë duhet të ketë interesin interesimin tën maksimal edhe pse ndoshta bëri një zgjedhje të gabuar, ama un mendoj që nëse do ta këtë edukuar më herët, nëse do të jetë kujdesur për të më herët, nuk do të ketë probleme të tilla. Mirpo që ka rol shumë të rëndësishëm ka. Pse? Fëmija për shembull, nga padituria e tij mund të mashtrohet me një rast cili nuk është fare i përshtatshëm as po si ta bindim fëmin? Duhet ta bindim, duhet ulesh me të, duhet rish me të. Do duhet punoj arsyeja, duhet punoj logjika që fëmia të kuptojë që me të vërtetë dashuria në këtë rast nuk është në vendin e duhur, po mund të ketë një alternativë tjetër më të mirë. Pra bindja, bindja është shumë e rëndësishme sepse fëmia domethën tashmë, siç e that edhe ju, po krijon një jetë këtej po krijon një familje këtej tre, gjithsesi për ne e ka kaluar këtë fazë, ndoshta gjithsesi për ne ka pas ato momentet e luhatjeve të vetëta, pastaj e ka marrë vendimin. Kështu që edhe fëmia jo, ndoshta ne nuk duam ta besojmë, ama po e kalon këtë fazë, kështu që ne duhet të jemi mbështetje për të orientuar dhe jo pengues apo apo domethën si ta them një penges për këtë hapë të rëndësishim që e po hedhë një. Dhe me që ka ardhur fundi dhe kemi uh, diskutuar dhe trajtuar një seri e misionesh bë edukimi për që e kemi kapur nga të gjitha dretimet, nga të gjitha anët dhe kemi finalizuar pikerish me rolin e nënës dhe rolin e babajt, a duhet thënë që në fund të fundit kjo është një vestim jo vetëm për ata, për brezë që të vinë, por dhe për vetë prindi në i moment të saktuar, si në këtë botë dhe në botën tjetër. Pra, efektet janë të ndërsjelta dhe të shumashme. Ska dushim. Pra... I, unë për të bëj një komendë, rëtë kësaj që të atyut duhet përmend një rast në kohën e profetit a.s. ku një baba e marton vajzën ose edha u kejin për një rast që vajza nuk ishte në dakord. Sepse baba i e kështu e shqit e të ashtyshme, ta o profetit zotit, baba e do të martoj me dikë që unë nuk e dua. Sa profetit e donë të ja, po nuk e dua. Sa profetit nuk është është pa vleshme, a që ka thonë baba jutë. Pas taj vajza erdi më vonë, tha o profetit Zotit, faktikisht a i rast mua më pëlqenë. Po tha profetit Alisem, po pse, do thonë, <coughs> pse ti, do thonë, u solla në atë mënyrë, shi të qfar menqurije, do më thonë, shi të qfar, do më thonë, shi qfar kulturë, tha o profetit Zotit, të esha, që prindrit dhe babalarët mos të jenë, jenë. Mbi, mbi vajzat e tyre E, si më thonë, obliguës të asaj që nuk e duan. Pra ajo tani e bëri këta aktrim, në thojza, thjesht që tjetë një mësim për brezat në vazhdim. Pra, <coughs> ideja është dhe më thonë që prindi nuk mund të, të dalë i dëshira, a i do t'japë e orientimet e veta. Për këta është të e duhet punoj, pra të që a i don t'arri të këfëmit e ti qoftë dhe të këmartesa atyre, duhet punoj më herët, dhe pastaj çështit të janë shumë më thjeshta konsultative. Për të ardhur tek ajo që thatë, mua më kujtohet ndoshta në emisionin e parë që kemi mbajtur rreth edukimit të fëmijëve, ka qenë një fjali që nëse ne i kushtojmë shumë rëndësi mënyrës se si ushqehen fëmijët tan, mënyrës se si arsimohen fëmijët dhe investojmë shumë, goxhaj investojmë, do të thonë, investime më rëndësishme që mund të bëjmë për brezat që do të vinë dhe që do të jenë pjesë e integrimit të këtij shoqëri dhe shpresojmë që të jenë, do të thonë ajo e, si më thënë, e mira e kësaj shëqërije, duhet të investojmë në edukimin e tyre. Pasi, me edukimin gjdoj gjë e cënë barë, dhe nëse gjitha gjërat janë barë, por nuk ka edukim, Kim. kemi të bëmë një që është boshë. Mirë atërë, unë të falinderoj, të ndërruar të leshkues si a ja një e bisionës si që përmendëm, që sot e mbyllim si cikli, por kjo zdo të thot që nuk do të mbyllim tretesat mjaft kurajoze dhe mjaft të vyra dhe mjaft të vlefshme që ne bëjmë her pasere mbi problematikat të tila sociale, problematikat të familjes, problematikat të ndërtimit të personalitetit njëriut, të moralit, të së drejtës, për cilat shëqyria sot, për shumë se kur është e uritur i të madhe dhe ka një ulerim gjithmonë pikërisht alarmuese mbi humbjen e dhe zhvorkjen e këtyre e këtyre vlerave. Kemi përfunduar pranë një cikël me Hoxhën e nderuar Ahmet Kalaja mbi edukimin e fëmijës, por siç e thash, nuk përfundon gjithçka këtu sepse edhe në realizime të tjera dhe në misione të tjera ne do të kemi këto sidomos edukimin e njeriu dhe posaçërisht fëmijës si pjesë të pandar të trajtimeve tona fetare, sociale, psikologjike, etike, morale e tjera.